Drejtuesi i Fondacionit Palazzo Spinelli me qendër në Firenze në fushën e restaurimeve, konservimeve dhe trashëgimisë kulturore, Emanuele Amodei, ka nënshkruar në Ministrinë e Kulturës marrëveshjen me ministren Mirela Kumbaro për projektet e restaurimeve dhe konservimeve të trashëgimisë kulturore. Ministre e Kulturës Mirela Kumbaro vuri theksin tek marrëdhëniet e specifikuara që kanë vendosur me Italinë, duke gjetur gjurmët e përbashkëta në fushën e trashëgimisë. Ndërmorëm një tjetër operacion shumë të rëndësishëm me kolegët italian për restaurimin dhe fillimin e një projekti të rëndësishëm për restaurimin e Pallatit të Brigadave, vepër edhe kjo e arkitektëve italian viteve 30. Duke vënë theksin në boshllokun e madh që ka Shqipëria në përvojën e restaurimit, ministri e Kulturës Kumbaro premtoi bashkëpunimin me Ministrinë e Arsimit për çeljen e degës së restaurimit në Fakultetin e Arkitekturës. Presidenti i Palazzo Spinelli, Emanuele Amodei, prezantoi projektin duke bërë të ditur se fondacioni ka shtrirje të gjerë në Itali, Ballkan e mëtej, ku kanë restauruar mbi 28.000 vepra të trashëgimisë. Prej dy vitesh, fondacioni Palazzo Spinelli ka edhe zyrën e tij në Tiranë e në 2016 do ta shtrirë rjetin në Turqi. È in un momento storico l'Albania in cui credo che sia fortemente necessario investire nel patrimonio culturale. Pasi foli për vlerat e ruajtjes dhe konservimit të trashëgimisë dhe bashkëpunimit me UNESCO-n, Emanuele Amodei tha se zgjodh në Shqipërinë për projektet për arsye se ajo ka një identitet kulturor dhe Shqipëria do të shkojë drejt Bashkimit Evropian me identitetin e saj. Marrëveshja me Fondacionin e Restaurimeve dhe Konservimeve në fushën e trashëgimisë u nënshkrua sot paradite në Ministrinë e Kulturës në Tiranë.